Një prej makinistëve të trenit fatal, përplasja e të cilit shkaktoi vdekjen e 78 personave, është arrestuar në dhomën e tij të spitalit në veri perëndim të Spanjës, ku hetuesit po përpiqen të përcaktojnë nëse sjellja e pamatur shkaktoi daljen e trenit nga shinat, thanë autoritetet spanjolle të premten. Sipas James Iglesias, komandanti të policisë kombëtare nga Galicia, 52-vjeçari makinisti Francisco José Garçon Amo është në fokusin e hetimit kriminal. Komandanti i policisë tha gjatë një konference për shtyp se hetuesit janë në pritje të përmirësimit të kushteve të tij shëndetësore për të nisur marrjen e pyetjeve të tij në lidhje me përplasjen e të mërkurës. Fotografitë e makinistit, fytyra e tij e gjakosur, u shfaqën dukshëm në gazetat spanjolle së bashku me pamjet e kapura nga faqja e tij në Facebook, tashmë e fshirë, në të cilën ai ishte mburur vitin e kaluar për kapjen e shpejtësisë prej 200 km/h. 52-vjeçari është një veteran në profesionin e tij sipas shtypit spanjoll. Julio Gomez Pomar, presidenti Renfe i rjetit spanjoll hekurudhor, e përshkroi makinistin gjatë të premte si një punonjës sezonal i cili kishte kaluar në të njëjtin vend ku ndodhi aksidenti rreth 60 herë të tjera pa shkaktuar incidente, si dhe kishte njohuri të plota mbi linjën hekurudhore. Kutitë e zeza të rikuperuara nga treni i shkaktuar Alvia 151 mund të ndihmojnë në shpjegimin se pse treni doli nga shinat në kthes, teksa po i drejtohej Santiago de Compostela me dy fishin e shpejtësisë së lejuar. Tashmë me identifikimet e reja të trupave, numri të vdekurve është konfirmuar në 78 të tillë. Shumica e tyre ishin nga Spanja, por kishte edhe pasagjer nga Algjeria, Republika Dominikane, Meksika dhe Shtetet e Bashkuara.